Ky është treguesi vetëm. Ky është treguesi. Patjetër. Patjetër. Si jemi? Unë duke pa tematika që besoj ka realitet, qasje. Unë duke pak të realitet doktrine. Jo, është një arsye më shumë për ta dashur Shqipërinë edhe për të viju përpjekjet që ne bëjmë prej nuk e di se sa vitesh për ndërtuar një shoqëri mbi e cila mbështetet me një kontekst moral të caktuar. Të më thënë, ju keni një koalicion pro familjes. Në këtë rast po, është një koalicion pro familjes, që është nuk është një koalicion fetar, është një koalicion shumë i gjerë, pra edhe zonja Nora ka pas raste që ka qenë pjesë e këtyre konventave tona të familjes, ka pas antar të Kongresit Amerikan që kanë ardhur. Pra është ideja e perceptimit tradicionalist jetës familjes për të ruajtur ato çka ne kemi me vlerë të çmuara. Po pra, ato vlera që ju keni ato që mundoheni të ruani tek vlera që disa nga ne i marrim nga besimi, disa të tjera nga tradita. Me ato që sheh? Një pjesë po, mendoj një pjesë po. Ku të plotësojnë vlerat që ti mbron dhe ku të zhgënjejnë, le të themi, shoqëria shqiptare për çështjet që ka. Një pjesë po. Nuk jam i sigur për kolonën e parë të prostitucionit, pra prostituimit, 91.2%, natyrisht unë do doje që të ishte ky realitet, pra që shqiptarët ta shikojnë këtë si një veprim të pajustifikuar, ndërkohë legalizuesit e mëdhej të këtyre veprave të cilat individët që janë teisti shikojnë si shkelje morale, legalizuesit e mëdhej i referohem qeverisë majt, e cila për në mënyrë periodike ka propozuar në agonë e debatit publik legalizimin e këtyre ashoqyetorëve shkelje. Në këtë rast, prostituimi 91.2% mendoj që jemi pranë realitetit. Unë mendoj që jemi pranë realitetit. Dhe kolona e dytë që lidhet me raportin e homoseksualitetit, kam përshtypjen se është reale, kemi të bëjmë një kontekst real. E kemi analizuar një mbrëmje gjatë dhe kemi pasur një sondazh ka që dhe zonja Malaj. Do doja që atë mbrëmje isha i pranishëm këtu, sepse më duk sigur kolegu Baçi u vendos në sulm të vazhdueshëm nga kolegët panelistë. Për ta vazhduar, dhe në atë emision pikërisht këtu aty ishte. Në këto vlera ishin. Në këto vlera që do të thotë që nuk kemi të mbarë me rrezikun, po. Është kjo është shenjë mirë që shoqëria ende ka fuqi të ekzistojë.